Luizin nuk ka kuptim Big Brother VIP Albania, i thot maestro Kjarës. Pa diskutim që mungesa e Luiz Eli ditën e sotme në Big Brother VIP Albania është ndirë shumë, për shkak se të gjithë kanë që shumë të fjetur, shumë të qetë, pa batuta, pa shaka, pa humor, pa ngacmime, pa çdo gjë tjetër. Por vjet qartezi edhe dukshëm rrez se të gjitha videot që janë postuar në rrjetet sociale, Instagram, YouTube e të tjera, janë më pak klikime nëse Luizi nuk është prezent aty. Që do të thotë banorët e ndjenë dhe vetë faktin që shtëpia nuk është e gjallëruar kur Luizi nuk është.